Një mesuese amerikane ka vendosur të publikoj temin e një nxënësi 7 vjeçare në profilin e tij në Facebook. Arsyeja ishte e habitshme. Tema ishte bazuar në shpikjen që urrenin më së shumti dhe ky fëmijë shkoi në detyrën e tij se urren celularin, sepse prindet e tij janë gjithmonë në telefon. Mesuesja ishte vërtet e bevasuar nga përgjigjja e nxënësve të saj. Nga niste një nxënës, katër kishin treguar telefonin celular si shpikjen më të nevërtetshme. Kështu ai donte të lëçonte një lloj apeli, duke i ftuar të gjithë prindit që dëgjojnë fëmijët e tyre dhe të lënë telefonin e tyre celular. Dëgjojnë fëmijën tuaj dhe lini celularin, shkruaj mesuesja në Facebook. Hartimi i fëmijës u bë virale pasi ai tha se nëna e tij ishte gjithmonë me telefon në dorë. Nuk më pëlqen telefoni, sepse nëna ime është në telefon gjatë gjithë ditës. Një telefon ndonjëherë është një gjë e keqe. E urrej telefonin e mamit dhe do të doja që ajo të mos kishte pasur kurrë një të tillë. Kjo është një shpikje që nuk më pëlqen. Tema me shkrim dorë u shoqëruar me dizajnin një celular me një kryq dhe një fytyrë të çishtuar me një re të vogël që thoshte e urrej. Thank you.